شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، إن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فرندريم يابسلوت إتقون وتم الله تمذرشم صلوات إتقون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شوقفة تتي dhe të gjithë ata që e pasojnë në të mirë deri në ditën e kiametit. Në hutbën e sotshme do t'i rrekemi pak shikimit që duhet ta ketë muslimani ndaj muslimanit. Kena folën për hutbë dhe derse se si e sheh besimtari dunjan, është një temë tjetër. Si duhet muslimani me pa vëllahun e vet musliman, me çfarë syri? Sepse syri edhe shikimi i jot ndaj sendeve të vëllahut tan musliman janë vendimtare se ti a do të jesh prej banorëve të xhenetit apo prej banorëve të xhehenemit. Allahu na rujt. Janë vendimtare se Allahu a do të jep tyje dhurata dhe të mira, a do të vazhdon të mirat Allahu tyje, apo ka me të ndal Allahu subhanahu wa taala dhe ti se falendron Allahu subhanahu wa taala. Prandaj dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na pas ka të regu dhe na pas ka thonë se imani dhe mos dashuria ndaj vlau tanë musliman qatë që e do për veti zbashkohen. Ka thonë, la ju uminu ahadukum, s'ka besu as një ani prej juve diri sa tjeton vlau të vetë musliman qatë që e do për veti. Urejtja ndaj sendeve akumulohet të njëri. Shikimi jotë i parë është vendimtar. Prandaj muslimani duhet ta menaxhon shikimin e vet. Kur i shikojmë sendet dhe Allahu na sprovon me sendet që i dojmë shumë, nuk guxon me krijuë msysh, nuk guxon me krijuë zili dhe hased, sepse ai hased i jot ndikon në jetën e vëllait tan musliman, në jetën e njeriu që e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Dhe ti edhe ai jeni zbashku me një gjë, ti edhe ai jeni zbashku me një gjahë, sepse zilia dhe hasedi qëndron në sendet që janë të përbash këta. Zilia dhe hasedi qëndrojnë në sendet që janë të përbash këta, që njerës i kanë zbashku. E në këtë rast, spaku, aja që ka në banë të jemi zbashku me një gjahë, është islami, është musliman lëku, jena musliman, jemi vlezër musliman, mos flasim nëse jena të përbash me një zanat, me një profesion, dhe kjo ndikon. Së që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka këshidhu Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam dhe e ka alarmua duke dash mi të regu se sa të këqia janë shikimet e mushrikve të Mekkes ndaj Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Ka thënë Allahu gjellewala në Kur'an, wa inja kadu le juzlikunaka bi ebsarihim lemma semi'u dhikr, wa inja kadu ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. أتا برا مشرك تميكس ليزلقونك بأبصارهم برباك تترزوين مشيكيمين أذات ندايتوية. أتا برباك تتشبوين كشتو كارن كومنت مشيكيمين تشبين دايتوية bi ebësarihim, me si jo vlezër, jo me dorë, me si, shikim, nuk ka diçka fizike që levistu, pa ka diçka e cila është shpirtërore.
ka e cila diçka që shkenca ndoshta se ka zbuluar la, po ajo ekziston. Andaj sallallahu alaihi wasallam na ka thon el aynu haqqun, msyshi është hak, msyshi është hak. Madje ka tregu sallallahu alaihi wasallam se çka mund me bë msyshi, shikimi i keq. Andaj nëna musliman, dhe nëse jena musliman, elhamdulillah, atër duhet si musliman një shiku sendet, jo si tjertë. Andaj ishin mledhë mushrikët e Mekës për hallin dhe gajlen që kishin ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe thirrjen që e bën të aj, alaihi salatu wasallam, dhe aji kishte ba një pjesë të madhët gjematit në Mekë, 40 vete ishin bë musliman, dhe nuk kishte ndo një shtëpi për shtëpive, vetëm se kishte gajle për fëmijën e vetë. A thu vallë muslimare fëmijën tonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i kishin shpallë luftë të ndryshme. Ati sallallahu alaihi wasallam luftë psiqike dhe fizike dhe shpionazhës edhe tjerave shumëta, dhe ndër luftat kryesore që ja kanë bëhe janë mbledh ta shikojmë me sytë keq Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Sot në kohën e fotos, në kohën e videove, e shohim domethënë se ka politikan që zihen ndonjëherë me ato shikimet e veta të këqija. Çfarë është vëllazër? Ato shikimet që njerëzit tjertë dojnë mi hangër, dhe kjo është normalet e tjertë. Por nëjna musliman, nëjna musliman, dhe si musliman nuk guzon syri besimtarit me dëmtu tjetërin. Së flasim për dorën, së flasim për gjuhën, së flasim për senet tjera. Nuk guzon me dëmtu tjetërin. Dhe nëse egzistojnë të sende, duhet më marrë me vetët. Dhe kanë diku edukata, rëthanat, atmosfera, dhe sa ti e donë një gjahë, dhe sa ti e donë islamin, sa e ki njetin e pastërt, qëfar njetë në prapavi ka njëri, dhe qka, don, qka synon në këtë dunja, kretë të sende ndikojnë të njëri ju që aj të ketë si shikimin e keq. Shikimi i muslimani du të më kanë, shikim i dhimbjes. Shikimi i Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, erhamu lë khalq, kriesa ma e mirë si përfaqën e tokës, ma e më shirëshmja, o konë që ju kanë dhimë njerëzit tjerë. Dhe është mundu mi ndihmu njerëzit tjerë, mi a uzgat dorën njerëzit tjerë, mi a uzgat dorën e udhëzimit fillimisht. Nuk flasim për dorën e ushqimit edhe tjerave, dorën e udhëzimit, dorën e drejtimit. Andaj e shofim se sallallahu alaihi wasallam shumë prej ngjarjeve në kohën e vetë me musliman që është sprovue, me buzëqeshi ka kalue. Nuk ka pasha me bo. Me buzëqeshi ka kalue. Dhe shumë prej sendeve tjera në fillim në Mekke i ka kalu me sabër, si kur që Allahu subhanahu wa taala ka parasit me durue. Dhe se kjo akon ma mirë për atë periud të sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të islamit. Në të periud që kanë kalu ata. Unë e kadu le ju zlikune ka bi epsarihim, lemme se mi o të dhikër, kërë kanë dëzhu Kur'anin ata. A, dini pëse u lëzë, është kryu një gjelozi shumë e madhe në zemër. Teknologjia më e madhe, nëse shprejhemi kështu, e kohë se Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë fjala. Nuk ka pas teknologjia tërë. Ajo që ka sot njerëzit, tranohen mas teknologjisë, mas sendeve të dunjas. Në të kohën tranohen njerëz mas fjalve. Ka pas pazare dhe sajme dhe vende të veçanta ku janë thur poezi dhe pros. Dhe njerëzit janë krenue, ku është ngrit një fes dhe shërzu një fes me një poezi. Poetet kanë qenë ashtë fuqishëm, kanë mujtë me rëzu një fes, kanë mujtë me rëzu një mbret, kanë mujtë me rëzu një agë prej agalarë atje, në të kohë. Dhe kur ka ardhë Kur'ani, njerëzit e kanë dëgju ndryshe Kur'anin. Nuk ka qenë poezi as prozë. Ndryshe e kanë Kur'ani. Fjale Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kur kanë dëgju njerëzit e sinqert dhe të drejt dhe normal, ata min njëherë kanë anu ka i Kur'an. Kanë anu ka fjale të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjohet cila dhe nëse na sot e marri me studiuat fjale të Allahut subhanahu wa ta'ala ndryshe është. Dhe njerë për gjithmon duhet mi largu e shikimet e këqia. Si e shikojme e vlohë musliman? A e shikojmë me lupën e të metave, ku i ka të metat aj? A e shikojmë me lupën e të metave, ku i ka të metat aj? Nëse ti e shikon ma atësui vlonë të musliman, dije se ki Allah i cili të shikon të uje. Dije se ki Allah i cili të shikon të uje. Dhe ka me laqe të cilat me laqe të regjistrojnë. Ka me laqe që të regjistrojnë. E nëse është aj shikim i oti, që i ban dam ati, vallahi ka marrë një ditë prej ditëve, ka marrë një ditë për ditëve, kimo llogaritë Allahu subhanahu wa taala për një gjë që se ki bëh hiç, vetëm e ke shpresuar me zemër. Për një gjë që se ki bëh hiç, mos flasim nëse ti përgatit shantazhe. Nëse ti përgatit gropa, edhe kurtha, edhe vepra, mos flasim për ato sende.
Nëse shikohet njëri kështu, atëherë edhe shikimi Allahut ndaj këtij njeri ndron. Edhe raporti i pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam në ahiret ka më kon ndryshë me këto njerëz. Andaj umeti jon, na umeti Muhamedi sallallahu alajhi wasallam duhet më marr mësim nga muslimanët e parë. Duhet më marr mësim nga muslimanët e parë, të cilët kur e kanë bërë një vepër, as që kanë menduar se janë dikush, sikur që i ka ndodhur Hoxhës, dietarit Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, kur e kanë dëgjuar në Çabe, duke lexuar njëri prej librave, njëri prej dietarëve, duke shpjeguar libër për librave të fesë, thot fakultu ana, thash unë ibn Mubareki, dhe kur e ka pa librin e ka marr ka shkoçat pjesë. Men ana, ka thon kush jam unë? Kush është ibn Mubareki që ka thon? Sepse ata ndryshe kanë shikuar dunjën. Apo sikur që ka thon Imam Shafiui rahimahullah, se nuk kom debatuar në fen islame, për fetë islame. Në një meselë prej meselëve të fesë islame, me dikën prej njerëzve, vetëm se kom lut Allahun që Allahu ta bën hakun në dorën e tij, që nëse është hakun dorën e tij, atë unë e pranoj. Dhe ka thon Imam Shafiui rahimahullah, kisha dëshirua që njerëzit ta marrin këtë dije, wala udhkar, mos përmendem hiç. Mos përmendem hiç. Dhe e di o vëllezër se na nuk kena prodhim i udhëzimit prej fillim. Dhe ka mbeturinë të xahilitit të na sa dush. Ekzistojnë ato. Ka të meta sa dush. Por ajo çka duhet na me bën kohën e sodit, duhet mi eliminuar ato sendet kryesore, parazitat kryesore që janë në mbrendim ton, në zemrën ton apo shpirtin apo në ato sendet që na pashpërisin neve kur jemi në vetmi. Sendet që na flasin shumë. Sepse shejtani i mallkun gjen vend në mbrendim ton, atë sa na ja mundsojnë ati, atë sa na ja mundsojnë ati me mendu në trunin ton, atë sa ja përmendim Allahun, e la bi dhikri Allahi tatma'innu al-qulub, me të vërtet me përmendin Allahu qetësohen zemrat, atë edhe në të kundërtën, nëse nuk e përmendim Allahun subhanahu wa ta'ala, do të gjen vend shejtani me dhupën e madhe që ka për vëllezërit e tu musliman, se filoni e ka këta, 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 edhe këta, edhe këta, edhe shumëta që janë sendet që Allahu i ka kriju të metat e njerëzve për me na i sprovu imanin. Njëna prej hikmeteve të Allahut kjo. Për ndryshe ka mujtë Allahu gjellera me na kriju me laqe. Për ndryshe, Allahu subhanahu ta'ala ka mujtë me na kriju me laqe kredve. Pa gabime. La ja'sun Allah e ma amarahum. Me laqet nuk e kundështojnë Allahun për urdhat e ti. Me laqet se kundështojnë Allahun. Mi po na njerëzit gabojna. Dhe një gabim i njeriut dhe shikimi i njeriu tjetër në ta mund me konë shumë gabim më i madhë se e vetë gabimi qepa. Unë je kjadu le juzlikune bi epsari imle me semi u dhikër. Pra në kërë ndërgjumë Kur'anin, ishim ledhë me kasit dhe këshin thonë, ti mledhim disa njerëzit të cilët shikojnë fort dhe të ardzojnë Muhammedin s.a.s. Të ardzojnë Muhammedin s.a.s. Andër dhe kjo ka qenë fjala i Shekhu l-Islam ibn Taymijes, rahimahullah, i cili ka thonë nëse nuk e bëjt dhikrin e sabajtune, nuk mu me vazhdu ditën. Sa armist janë shumët. Armist janë shumët. Kjo është ajo. Nga se dhikri dhe përmendi Allah dhe ibadeti janë mburoj për njerion, mbroj njerion. Dhe të kundët nëse nuk i ki ato, të rëzojnë me sy. Ajo është fuqi. Të rëzojnë me sy. Dhe kjo fuqia e syrit me kalimin e kohës vetëm se është zhvillu sepse njerëzit janë shtue. Na i shohim njerëzit që janë. A janë të mirë apo jo? Edukata na e kanë apo se kanë? Sepse edukat merret prej familjes, prej rrethit. Dhe në shumicën e rasteve i sheh njerëzit se prej komenteve që i japin, i sheh njerëzit se kanë sendet mbrendshme mbrendive vet. Të cilat s'kan shumë të mirë realizuar në jetë dhe interesin e qesin përpara, andaj një lloj shpirti i ktill, një lloj shpirti i ktill, i cili interesin e vet personal e ka qit përpara, dhe është i mndafosur me kaderin e Allahut, ai nuk e din. Në shumicën e rasteve njeriu i cili ka haset, zili dhe erëzon tjetrin dhe akumulon brendin e vetë, ai nuk është i knaq me kaderin e Allahut, nuk është i knaq me profesionin e vetë, nuk është i knaq me shpijen e vetë, nuk është i knaq me xhepin e vetë, nuk është i knaq me nusën e vetë, nuk është i knaq me rathonat që i ka, problem është. Prandaj duhet mu koncentru me u përmisu në këtë punën e shikimit, sendeve, dhe me ata që është pasuria ma e madhe në dunjë të pajtohet njëri me qatë që i ka. Dhe mundohu më bo i mirë të Allahu subhanahu ta'ala se të njerëzit fshirë është. Të mundohu më bo të mirë të Allahu subhanahu ta'ala. Andaj, nëse njeri ju i shikon sendet me syrin e zilijes, me syrin e rëzimit, me syrin e lupës, apo
نسن دنيا هر الله نارويت بس شيش مكرشوه متكش والله المسلمان إذا نسك أبو دنيا جنا إذا قابيم إذا تيرت نس بس شيش كيوش قابيمي قابيمي ذا كيوش قابيمي ما يمات شيء يكزيستان سبست الله سبحانه وتعالى نكماتن قابيمت هذا جنات سيكل شيء من دنيا رزت شكيمي الله ودنا يرزوش ندريشه نكو سيكل نيرزوه فرانداي دو të ketë në ditën e kiametit në ditën e befasis befasia të mëdha wa badalahum min allah ma lam yakunu yahtasibun njerëzit do të befasohen prej allahut në ditën e kiametit me sendet që si kanë menduar si kanë paramenduar ndryshe do të jetë në yomul qiyama se allah nuk i mat njerëzit me madhsi me metra me ngjyrë me vend me post me parë por matur me ata që është në zemër ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal etila hyn në zemër të njeriut edhe e vërteton vepra për jashtë prandaj duhet kemi kujdes me këto vepra të mbrojtshme me këtë shikim ndaj vëllezërve musliman ndaj islamit në përgjithësi sepse kjo u ka sjell njerëz vëllezër çmenduria sikur që i shohim në kohën e sodit njerëzit ku njerëzit më të mirë në sipërfaqen e tokës u thënë se janë shpiuna shikimi i keq me sendeve ku kemi Shtresat të njerëzve në dunjo që edhe analist dhe geopolitikolog jo besimtar në dunjo keshin me ato njerëzi. Keshin me ato njerëzi. Sepse shikimi ndaj sendeve dunjos ndaj vëllezërve musliman e kanë të keq. E në veçanti nëse mendohet me atë formulën se nëse unë nuk jam pjesë e një gjoje, pjesë e një sendi nuk ka mundësi me ekzistua jo. Nuk ban mi marë sendet pikën e vlerave për vetës. Por pika e vlerave është për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pika e vlerave janë sahabët. Prejat. Me ata duhet më mot, jo prej neve, na si na kërkushi. Jo prej neve. Ne jena njerëz që e kena nit kalume dhe e kena rrethona sikur që janë. Dhe më i miri prej neve është ai njeri i cili më shumë ti ngjasohet me ato. Më i miri prej neve është ai njeri i cili e pason zemrën më shumë ti prej zilive të tilla. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala në surët Yusuf në pas ka të reguve dhe ka thonë wa fauqa kulli dhi ilmin alim dhe dijeni se mbi çdo të dishëm ka të dishëm mbi çdo të mirë ka të mirë mbi çdo të devotshëm ka të devotshëm dhe kështu me radhë dhe nuk guxon muslimani me i mbet syt të devotshmëria dhe të mirat që i bën ai që me shpresu diçka prej asaj që ha nesër inshallah arzon Allahu këta nëse jemi shok dhe Jemi ortak me një profesi, profesion prej profesioneve, me një punë prej punëve, me një bukë prej bukëve, dunjas, ata nuk guxon me ndu se e gjithë dunjaja është të qaj buka. E gjithë dunjaja është të qaj profesioni. Por dunjaja shumë e gjanë, o vëzër. Dhe nuk duhet me haru pjesën ahiretit se ka vdekje një ditë. Dhe ka dalje para Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ndëti masin fjalt, edhe veprat, edhe njetet, edhe vendimet që i marim me diçka e cila është prej anës Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj kështu i shikon Allahu subhanahu wa ta'ala njerëzin dunja. Dhe lajmëroj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe na ka lajmëruar edhe neve se pas ka njerëzin dunja, dhe yuzlikuna ka bi absarihim, mundohen me të rshit, mundohen me të rzu, mundohen me të shpu me sy, dhe ndikon kjo. Dhe ndikon kjo në jetën e përditshme. Ku njerëzit i mirët goja, ku njerëzit sën flet për fe, ku njerëzit i mirët një pjesë udhëzimit, ku njerëzit sprovohet me të gjunaje. Ku njërit i zënë kama dikon, ku njërit ka skamjen në shpjene vetë dhe ka problemet ndryshme, kur e që njërëzit mirë me zveti dhe ata prishen, fillin prishen me zveti, e gjithë kjo ndikon, normal se njëri në fund e ka gjinojnë e vetë, e ka problemin e vetë, por se ndikon edhe për janës shikimit të njërësve. Andaj vëllazër për Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në mësuneve, se kur të shohim një gjë me thonë, Masha Allah, si kur që ka dashtë Allahu, Allahu ka dashtë, që ka këto senet që Allahu i dhuron të njërëzit lidhen me dashninë Allahut. Lidhen me ata se Allahu ka dashur me Allah njerëzve. Sikur që ka dashur Allahu me na krijuë, i njëjti Allah s'na ka harruë dhe na ka dhuruar sendet ndryshme. Dhe nuk guxon na si musliman prej dhuratës që Allahu xhellala e ka dhënë tjetrit na mu dashurutë e dhurat. Ajo është Allahu që i ka dhënë ato sende. Prandaj zemra e muslimanit vërtet, shikimi i muslimanit vërtet, është që Allahu të beqaton tjetrin edhe mua Zot. S'ka problem kështu. Edhe tjetrin, edhe mua. E jo me atësirin erëzimit që Allahu s'me ka thonë mua, po edhe tjetit më s'japa Allahu. Se nuk ka bërë qëtë tërë. Si ka mundësi, o vëzër, Allahu me ndihmu një, në një betej, me ndihmu muslimat në një betej nëse ka kësillë i zemrash. A vjen ndihme Allahut? A vjen ndihme Allahut, subhanahu wa ta'ala?
Nëse muslimant për pak e për shumë më njerë shkina në gjikat Qeriatit po thëm Për pak e për shumë shkina të hoxana Gjikomi të hoxha Për pak e për shumë Ku ekziston falja? Ku është falja? Ku është puna e mëshirës? Ku është puna asaj se njëri është gabimtar? Ku është puna asaj që ti japë për parësit i kujna? Ku janë këto sende? Andaj, si pas asaj zemrën që që ka njëriu, që ashtu edhe Allahu subhanahu ta'ala, ja e pësendet njëriut, andaj duhet muslimani me përmisu shikimin o dhësër. Këtë shikim që ne ka dhonë Allahu subhanahu ta'ala është prinimet e me matë më dhatë Allahu gjellë wa ala. Që nëse Allahu na i merë neve dhe duron njëriu, e garanton gjenetin Allahu subhanahu ta'ala. Nëse e kom marë dy habibet tej, dy dashurat e ti, ja garanton Allahu gjellë wa ala gjenetin. Na i ka dhonë Allahu sytë dhe shohim na, kur të shohim, mos shohim me ato ndinjet e këqija, le të shohim me ndinjet e mira. Mos për cilët shikimi unë me ndinjat qia Ha, se kam une, ta kësha pas une Me pas pas une Kuja dhe Allah u këti Tja shdu ka Allah E në veç anë ti nëse buzë qesh Nëse buzat shkon në gas Nëse gëzosh me musibetin e vlau tan Nëse ndodh diqka edhe gëzosh Ti me ata edhe buzhesh Kjo është presendeve më të këqia në dunjot që mund me ndodh Kjo është një presendeve më të këqia Në Islam që mund të me ndodh njëriut Që njëri nuk e she Wallahi, kjo është me e keqe se rakia Ma e kishe se zinaja, ma e kishe se vjedhja Edhe pse këto janë gjunat e njerët që akuzohet njeri dhe usës Wallahi kjo është një gjuna që Allahu subhanahu ta'ala Ta falë nëse ti pëndosh, po Mi po, fështirë është pëndimi për këtire gjunave Zban me nëgji bukën tane Shpirtin tanë me ushqie, me kësile i ushqimi se i hermum është Bërlogi i shejtanit është Bërlogi i shejtanit është Helm është Të helmot shpirti Në gjitët në zemrën tonë ajo Vullosët në zemrën tonë ajo Dhe kështu nëse ndodhë vëzër Ata dhe të basi kë plaka e ben Israelve Që s'ka kërkue Kër Musa Arej Satosemi ka thonë Me ullut për këshin e vetë Dydele ka thonë jo as, Zduas për veti Zduas për veti Kësiloj zemrë a egzistojnë edhe mesin tonë Nuk guzën me egzistojnë vëzër Du të mi largu këto ndjenja Dhe Allah i ka mundë si mu largu njëri Ka mundë si njëri mu largue Nëse hecmi me njerëzi që janë zemërgjanë Nëse lexojmë sirën e Muhamedit alayhisalatu wassalam, nëse lexojmë sirën e sahabëve, që s'kan lënë diçka me dhon prej sendeve që ipën në dunjë, vetëm se i kanë dhënë për shokët e vet, për vëllezërit e vet, për shoqërinë e vet, për miqtë e vet, për Islamin. Vetëm se i kanë dhënë dhe kanë shpresuar që tjetri të jetë më i mirë, sikur që janë shtyi sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kush mos më dhon fatfa. Kur ka ardhur dikush me pyet sahabët, kanë thënë shkote filani. Ata kanahum thën tabiin dikë ata kuata Janë shtime zveti kush mos me dhonë fetva Jo kush me dhonë fetva i pari Kush mos me dhonë fetva Janë shtime zveti Dhe kanë thonë se Ma ahmaki me i madhë është a njëri cilin Shtirat dhe dëshiron tje fetva Andrej vëzër Jetojnë në një ko të fitneve Jetojnë në një ko të sprovave Jetojnë në një ko Kur në mungojnë shumë presendeve Luta Allah në Allah t'i zavendsoj Me diqka prej imani dhe të mirave dunjas Dhe mos të mesin syr të vlau jetë musliman sepse nëse na mbesin syt atje dhe i masim sendet në brendin tonë me ata e lojmë mbrapa shejtanin me artë të na fol dhe krijon ato besime dhe ato ndjenja në brendin tonë me shikimin tan vallahi kemi bërë gjuna me shikimin tan kemi bërë një gjuna të madh i cili gjuna vështirësh me ta falë Allahu subhanahu wa taala sepse ka të bëjë me njerëzit dhe vështirësh me gjithë imani vend në zemrën tonë mos flasim për ndihmën për fitoren për suksesin për mëshirën dhe për rehatin familjare, mos flasim për të sende se nuk ndodhin kur vëllazër. S'ka mundsi. Sepse ai njeriu i cili ka zilin brendin e vet, nuk është rahat kur. S'ka mundsi me kanë rahat asnjëherë. Dhe ata më njëherë e marrin llupën dhe mundohen me shikut me ata njerëzve. S'ban kështu vëllazër. E lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu xhelat na jap shikim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shikim të Abu Bekrit, të Umar ibn Khattabit, shikim të muslimanëve të mirë, të adu muslimanëve të mirën. Ti ja dojnë interesin islamit E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allah të nëpërmison shpirtat Që zdo shikim i joni Nëse për cilët me ndjenjët që Allah të njëzduk të ndjenja E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala Që zdo shikim i joni Në të mirat e muslimanve Të jetë edhe mirësi, edhe begati Edhe shtim i të mirat e muslimanve E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala Që zdo vepër që e bëjnë atë shkon në koshin e islamit dhe muslimanve E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allah ma të kadëme minha, ma të akhar, të para dhe të fundit dhe zdo të smur të musliman vë Allah të shiran zdo të brengosur të musliman vë Allah të lalum brengan zdo të brengosur të musliman vë Allah të liran o salli lahum ala nabina Muhammad wa akhir da'wana ilhamdulillahi rabbil alamin
هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي.